Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Natë e tretë ishte me Rahovecin. Dikush e quan si pjesa me evropiane, për faktin se konsumon verë, ose s'paku prodhon verë, nëse s'konsumojnë, dhe të tjerët e quajnë si vendi cili ka një traditë keqësisht konservative në qasje, gjithashtu edhe në jetën që bojnë. Por, në të vërtet, ata janë banorët të cilët mbranda qytetit kanë një farë zakoni tjetër nga vendet tjera të cilat mund të shirin Kosovë. Është komunë interesante dhe me, po them, një dialekt krejtësisht ndryshe nga ata të cilët jetojnë spaku në atrothinë. Nuk e di se sa banorët e Kosovës e kanë vizituar Rahovecin, por po jap një statistikë, se cilat janë qytetet, sipas ulëtimeve, cilat janë qytetet më të vizituara, frekuentuara në Kosovë. Paka shumë nuk besoni, po qyteti më i vizituar në Kosovë është Skënderaj, nga gjithë banorët e Kosovës, dhe gati 65% e popullatës të Kosovës kanë qenë njëherë në qytetin e Skënderajt. Kjo si me gjas për shkak të historisë së famshme që ka familja Shari dhe përmendoreve dhe konservimit të shtëpive dhe luftës që është bërë atje. Pastaj vjen Prishtina, Prizreni dhe Mitrovica. Mitrovica është një prej qytetëve të varfra, por ka gjithashtu vizitorë të mjaftueshëm. Dhe Rahoveci dhe Vitia janë vendet që janë të vizituara më spaku. Mbas këtyre dy javëve është vetëm Kamenica. Paka shumë kështu është një renditje e komunave që i vizitojnë banorët e Kosovës. Por, për diskutuar për Rahovecin, Artan Muhaxhiri, Besa Luxha, Valon Syla, janë këtu për dhënë spaku mendimet se çfarë realisht kanë përfaqësuar kandidatet, si është Zoti Vehapi nga Partia Demokratike, Zoti Latifi nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Zoti Kryeziu nga Lidha Demokratike e Kosovës, Zoti Korenica nga Vetëvendosja dhe Zoti Hoti nga Nisma. Nëse regjia jeni gati të japim një pasqyrë të asaj që është debatuar, pak minuta se cilit nga një në qëndrimet e tyra se si do ta menaxhojnë Rahovecin në 4 vitë të ardhme. Dhe unë besoj që si kryetar edhe në mandatin e ardhshëm, problemin e kanalizimit dhe rrugëve dhe të ujit të pijes, që u përmend këtu, do të kryhet. Në vitin 2018, asnjë fshat i komunës Rahovecit nuk do të jetë pa ujin e pijes, për faktin se në një fshat që u përmend Rethia, tash veç e ka ujë sjellsin, ndërkaq edhe janë edhe 3 fshatra tjera, të cilat janë në përfundim, projekti është krejt në fund. Ne do të krijojmë kushte për zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, do të krijojmë zonë të re ekonomike, do të ndihmojmë bujqit me grante, subvencione, projekte konkrete, po ashtu do të përmirësojmë shërbimet shëndetësore. Do të zbatojmë tërsisht konceptin e mjekësisë familjare, do të bëjmë vizita sistematike shëndetësore në shkolla, do të digitalizojmë shkollat, do të bëjmë gjithë përfshirjen e nxënësve në sistem të arsimit, projekte kapitale për shkolla. Fokusim në zhvillim ekonomik, ndërtimi zonës industriale në Rahoves, një partneritet i përhershëm me bizneset, krijimin i fondit për bizneset fillestare, ne është për tritë, kam mendu që të gjithë rritë që e krynë fakultetin, pak që do t'i ofroj punë provuse një vjeqare me pages, do të qështën sociale do t'i adresoj minimum 5 shtëpi dherin dhe do të ndërtoj për çdo vjet për familjet e varfra. Sigurisht që fokusu në kryesor do t'jetë bujqësia dhe në këtë aspekt ne do të bëjmë një treg të ri modern për shitin e produkteve bujqësore që është funksional i vetëm verës, por edhe gjatë dimrit. Ky treg do të bëhet edhe një treg për i kombinum ku do të bëhen edhe shitjet e produkteve tjera me kompani
private që janë brenda në komunë, për arsye të integrimit edhe të socializimit edhe të fshatrave brenda në qytet. Shtimin e numrit bizneseve, në përmjet një politike të qartë fiskale, mbështetjen e iniciativës të lirë të sipërmarrësve të ri, thellimi bashkëpunimit dhe binjakëzimit me komunat kombëtare dhe ndërkombëtare, uljen e taksave, luftimi ekonomisë informale, krijimi qendra këshillimore dhe bashkëpunimi me shoqatat e biznesit deri te krijimi i qendrës për krijimin, për regjistrimin dhe certifikimin e bizneseve online. Kthehemi atëherë Artan, si të duk Rahoveci. Megjithatë, ne për nga familja i ke fqit parë aty. Po, jo, kam respekt shumë, sepse e kanë imazhin e njerëzve të jetë punëtorë, edhe njerëzve cilët janë shumë të këndshëm edhe shumë se vdali edhe për ato arsye që i përmende në fillim. Por për fatë keqë sonte u pa që kanë probleme të mëdha edhe për fatë keqë kanë probleme fundamentale. Është e pabesueshme që 17 vjetë pas luftës një vend si Rahoveci me pas probleme me ujë, do thotë një pam deklarata ditëve të kaluara se dëshiron të bëhet kryeqendra evropiane bujqësisë, kështu diçka kanë disa slogane, por me këto probleme elementare, ta zëm me ujë, me shpronësime. Shoku Recep Hoti i jam si deklarata. Po, ishte një deklaratë kështu globaliste nga ana e tij, por në fakt sonte u pa që ka probleme elementare dhe për fat keq nuk ka kandidat cilët kanë plane konkrete për t'i adresuar këto probleme. Pra nuk kishte asnjëri prej kandidatëve nuk dha afate, nuk dha orientime programore, pra gjithë ishte si një buqet dëshirash, do t'a bëjmë këtë, buqësia prioritet, pra që dikush të thotë se në Rahoves buqësia duhet jetë prioritet, është e pakuptueshme, sepse ajo nuk kuptohet, pra është a priori dihet që nuk ka nevojë. Po çka tjetër, por nuk është lugina e silikonit që të tentojnë diçka tjetër. Pra ishte për fat keq ne që jetojmë në Prishtinë ndonjëherë edhe humbim kontaktin apo humbim perceptimin për problemet që i kanë dhe ne shohim ndonjëherë historie me problemet të bujqve, por sonte u pa që ka probleme jashtëzakonisht të mëdha dhe nuk është vetëm faji i qeverisës lokale, por është edhe faji i shtetit që në një kohë kur bujqësia në perëndim është bërë shkencë e jashtëzakonshme, pra kur ka alamet laboratore ku bën hulumtime gjenetike, ku kualiteti i tokës kontrollohet me laser, ku shitet ta zëm, ju e dini, në Amerikë u shit ky rrjeti Whole Foods të cilin e bleu Amazoni për 14 miliard dollar, pra bujqësia organike është një aset i jashtëzakonshëm që të flitet për probleme me ujë, është me ujësjellës, është sinqerisht është diçka anakronike, është diçka përtej logjikës dhe përtej zhgënimit, sepse është krejtësisht e pakuptueshme si shteti mundet me lënë një rajon të tillë në atë gjendje, pra me kësi probleme, kur jo vetëm që ka probleme të mëdha, por nuk ka tash as plane konkrete për të përmirësuar ato probleme. Besa, instituti ku ju punoni, realisht e kishte bërë gjendjen në për komuna, e kishte bërë një analizë. Rahoveci, si pas jush, ku qëndron në këtë analizën tuaj dhe si i profilizon këta kandidatët sonte dhe çfarë realisht mendon se do të përfaqësojnë këta në për qytetarët e Rahovecit në 4 vitet e ardhme? Faleminderit Batan, fillimisht kur mu dha detyra që të përcjell debatin për komunën e Rahovecit, u sfidova pak se ne nga njerë prej Prishtinës rall dalim në këto viset edhe shumë, ma shumë jemi të angazhuar për të përcjell zhvillimet edhe në nivelin qendror, edhe këto politikat e larta që themi, edhe është shumë interesant që të vështrosh pra dhe këto zhvillimin në nivelin lokal, ku taman e she se qëfar probleme kanë qytetarët, në më thonë, në gjdo dit, edhe i prejkë shumë njërë ma konkrete ato probleme. Rahoveci, fillimisht, si profil kështu është një komunë, po them, asë shumë e vogël, asë shumë e madhe,
me 56.000 rreth 60.000 banor komplet me gjitha fshatrat, vetëm qyteti ka 15.000 banor. Do të thonë po ta krahasosh me Prishtinë, realisht edhe pse në Prishtinë duket që jetojnë me sipas sensu dikun 200.000, po frekuentojnë dikun ja 500.000 banor, pra i bjen 10% e banorëve të Prishtinës, a? Janë në krejt, sa një lagje, Prishtinës është, do më thonë, Rahovici. Dhe nëse në këtë kontekst i analizan se qka ka probleme me ujë, Artani tha që është problematike, po ne kemi pasë edhe në Prishtinë, do më thonë, deri viteve të fundit, problemin me furnizim me ujë 24 orë në krye qytetë, që është po ashtu e çuditshme, po ja që e kemi, edhe në shumë vendet Kosovës çuditërisht, edhe pse kemi burime toksore në toksore, ende ka problem me ujë. Vetëm një statistik, nuk di a ke ndëgjuar mram, 14.000 puse e kish komuna e Suarekës. Gati çdo e dyta shtëpi ishte me pusë. Për shkak se nuk ka rjetë. Për shkak se nuk ka rjetë. Shqiptarët, komuna tona në përgjithësi Batan kanë qenë shumë të anashkaluara për para nga regjimi cilin kemi jetu, kryesisht qendrat e mdha kanë pas ndo një zhvillim, ndo një industri, dhe shumica e komunave në Kosovë ka pas, do më thonë, një zhvillim kryesisht bujqësor, individual, familjet për vete kanë kriju, jo do më thonë një zhvillim të organizuar. Pas luftës, çdo qeverisje që e ka marë pushtetin ka tentu nga pak me zhvillu resurse edhe me menagju me ato resurse natyrore dhe me bugjetet që jenë nda, përshka këdhe të marjes votave, pas të edhe për krahjes për partin, mirë po dhe detyremisht përshka këse është dasht me i zhvillu disa segmente. Përshka, fillemisht investimet janë shku në rrugë, ne edhim si kanë qenë rrugët në për këto vise të rurale dhe pëthuj se gjdo qeveri ka nga rend që investimet e para kapitalet i qoj. Oshtë të problem këtu baton që komunat me ligjin e decentralizimit, pra me procesin e decentralizimit që kanë shumë kompetencat të decentralizuara, por është që di se ministrit e linjes ende imbojnë kuletën e investimeve kapitale. Dhe në vend se ato për shambull të transferohen nuk për komuna dhe për mes një bugjeti matë madhë me atë formulin e zakonshme që është, ministrit e linjës i mbajnë këto investime me miliona euro dhe pastaj ato i shpërndajnë varsisht prej ministria ku e ka interesin, po thejmë edhe politik, ndështë edhe gjitha ato. Pra ndaj këtu pak ka një padrejtësi që ju bëhet komunave, sepse si që ndëgjova, për shembull, nuk ishte e qartë, VHAP-i thonte që krejt bugjeti i komunës është 1 milion, kurse Zoti Latifi përmente që dikun 13 milion, ose edhe Zoti Kryziu përmende që 13 milion dhe duhet ishte komplet bugjeti për komunën, pak këtu mbeti e paqartë, dhe më thonë, sa është realisht bugjeti të hyrave, dhe këto premtimet pastaj që dhe të bitë... 13 milion nuk ka asë një mundësi, se nëse... 1 milion, dhe dhe... Për atë ishte një shka e... 1 milion është bugjeti komunës... Për bugjësi... Për hyrave, po. Për hyrave, po, me grante, me... Nështë ta me grante, mbrinde i 13 milion. Me dhima për qeveris, me grante tjera, me krejtë mërinë rrëth 13 milion. Po. Me qenë se Ministrit e Linjes bartin investimet në komunë, atëherë mund të mërinë 13 milion përshka këti investime në bujqësi, se Ministria Bujqësis kryesisht i ka orientu grantet në Rahovecë dhe në Suarekë. Përshka këtë vrejshtave, përshka këtë pasuris që i ka rrëvecë. Pra ndaj ka mundësi, po bugjeti i Suarekës mund të kalon mi 1 milion, 1 milion. Mandej problemi tjetër është baton që diqysh komunat fokusohen nga njëherë për mendimin tem gabim, që krit problemet me izgjith vetë brenda komunës. Harrojnë që kanë shumë mundësi me ligjin për bashkëpunimin ndërkomunal, me projekte që mund t'jenë ndërkomunale, ndërkufitarë. Për shumë, nësë është problemi po e zamin i shtratit lumi. A i shtratit lumi sigurisht nuk është veç Rahovecë, lumi që rjetë, po supozojmë, po e prejkë edhe ndo një komunë tjetër. Dhe në vend se për shumë do njerë të bashkohen gjitha komunat edhe të bojnë bashkë projektin, ne kemi pas një projekt të tilë me reinvestin për zhvillimin rajonal dhe bashkë me Komisionin Evropian edhe jepeshin grante nëse për shumë komunat bashkëpunonin dhe identifikonin një problem të cilin mund të zgjidhnin bashkë. Pra, është dashtë me ishty nga pak
me incentiva që ata me ulje me bashkëpunu edhe me gjithë projektet përbashkëta. Këto dhe më thonë janë disa sfida që ndë njëherë nuk i shofim. Këthemi. Saj përket debatit dhe më thonë të sëntëm, mu mas parim bërë pështypje, ndonë se pat kështu, si me thonë, garë për të prezentu ante forta, ante dobdat një tjetër, një debat shumë i kulturuar, me mirësjellje ndaj njëri tjetrit, me një elokuencë, kisha me thonë të gjithë pothuajse kandidatëve, natyrisht ajo vërejtja e përhershme që gatin shumicën e komunave, po debatojnë burrat, në mes vete, shumë pak gra janë në këtë garë për të udhëheqë me komunat. Përveç në Peju nuk di që ka edhe në Gjakovë. Edhe në Gjakovë, prap jemi do më thonë me... Edhe Mitrovesi Valdeti, apo... I kemi komplet. Edhe në Hantelese, LDK-s. Edhe ajo që ka më bëri përshtypje, duke qenë se për shumë PDK dhe AK dhe Nisma tash janë në koalicion, edhe më thonë një garë ma e fort, më duke që ishte pikrisht në mes të kandidatit të AK-s edhe të kërëtarit të tanishëm Idris Vehapi, edhe përshkak se edhe kanë qenë edhe njëri edhe tjetëri. Rivalë edhe votat kërësisht janë të orientuara të kanë qenë, në të vërtet, kanë qenë të këtë dy parti. Valon një profil të këtyre kandidatve? Mas pari kësha pas qef vesh me plëcu diçka që a o tha, Rahovesi është i gjotërn edhe për spec, po aqë sa për rësht, cilësia e specit këtë komunë është nashta ma e mira, në trojët e ishë Jugoslavisë, dhe më thonë, është konë një për speca ma cilësor, në e njohim trekë si Somburg, besoj që është i cilësis njëjtë sa rushit dhe vlenë të përmendet, me ndoj baraz me rushin. Ajo që ka vlenë të theksot këtë komunë është që ajo që kam pengojt e krejt kandidatisht dhe që Rahovici si një komunë e cila bazën e ka të bujqësia edhe atë të një bujqësi cilësore, askush nuk me ndonë prej kandidatve se si të mboj populatën brenda që të vazhdoj këtë traditë. Kjo problemi kryesori gjitha vendeve në rajon, jo vetëm Rahovec, për arsye se gjenratat e reja nuk janë fort interesume me rritë speca rrësh edhe me maru ven ose raki, edhe kjo kakofonia zgjedhore e tipit se do t'indreqin shkollat, do t'afusin zemjën e sene, pa projekte konkrete cilat do t'mundësonin rinin e Rahovecit që të jetoj shumë ma mirë nga ajo bujtësi që është shumë cilësore sësa, nga një pun që mund të gjeni në Prishtinë, apo në Prizren, apo në ndër një komunë tjetër më të pasur, mendoj që është një mungese vizionit. I dyti, fakt që e vërejta është që askush për kandidatve nuk e përmendi për shembull Hard Festin, që është një aktivitet i cili tashe 5-6 vjetë ka krijuar edhe turizm edhe atrakcion për gjithë Kosovën, po edhe të hujt, dhe nuk ka arrit për shembull Hard Festit të bëhet më shumë se si një pazari shitjes venës, rrushit e shires e gjanave tjera. Dhe kjo dhe të tas një minut nuk u përmend prej gjithë kandidatve. Problemin komune Rahovecit që ndrën të qeverisja e kaluar ku Smail Latifi komunën e ka futur në borgje rrëth 2 milion mrena komunës dhe 5 milion parate kontraktuara jashta komunës, që është informatë që natërështë nuk u përmend, por ka qenë problem. Jo, përmendi. A, o përmend. Zoti Vehapi e përmendi si kam trashiguar. Shumë borqe, dhe të thëtë, Zoti Vehapi, dikun rrë 7 milion borqe i kalla gjatë mandatit ti. Dhe këj problemi ujë që përmendet, problem është që kushdo që të vjen kryetar komuna i do tjetë i zgjithë, për arsye se aja që ka është dashur të investuar, të investuar. Kjo puna me restrukcione në qytetën e Rahovecit dhe vendet tjera, kjo ende nuk është zgjidhur. Po fillojmë për i kandidatit Idris Vehapi, folte me kompetencë kuptimin e asaj që ka prezentante për ujin, për bugjetin, e dinte që është komune e varfër, nuk prezentante në kuptimin diçka megalomane për atë komunë. Për dallim për i kandidatit AK-s, Zotit Latifi i cili tha se do të ndajë 1 milion për bujqësi, gjë që është e vështirë ose zëre e realizushme në kuptimin. Ka mundësi, nëse gjemë para jashtë. Kryeministrin edhe
i treti kandidat me radhë i LDK-s, duke se është i informuar me ngjarjet në komunë, edhe ai duke më i afërt me zotin Vehapi kështu në qëndrime, se kanë qenë edhe në bashkëqeverisje, me gjithë do të prej pozicioneve të debatimit besoj se ndoshta edhe do të arruin atë pozicion. Kandidati i Nismës është një për shkakun kur u pyet për ujin, tha nuk e kam qartë, por do t'i thras ekspertët, do të ma ndreqin projektin aj uji, veç do me thonë ish hyri gati se në gypa, do të thët ishte paka shumë i pajnë vërmuar lidhur me një pjesë të madhe të asaj që ka u fol. Dhe i fundit ky i vetë vendosjes, Korenica, një kandidat i cili është qudi, do të thët me qëndrimit e tia kove të fundit që ka është publiku për të si një antisemit i cili bën thirrje për shfarosjet Izraelit e kështu, të vjen nga një komunë ku prodhohet rrushë rakia dhe që po thot Artan Muhaxhiri Sevdaja, dhe plani i tij kryesor tha që është agrikultura për këtë komunë, por nuk e kam edhe tash edhe të qartë për shkakun se si një antisemit tash do të krijonte, do të kërkonte fonde nesër mas nesër te Komisioni Evropian apo dikush tjetër për ta ndihmuar këtë komun me atë imidž. Dhe është mundu me sqaru që ka qenë momentale një diçka. Po, edhe aty e bënë një gërnjeshtër kur tha se ka qenë do të thotë e rritur apo jo, po i gjithë Rahovec besoj se e din qëndrimin e tij edhe për ardhin e tij politike. Ndryshe prej krejt asaj çka u tha aty, pritjet e investimeve janë në ngrohjen e shkollave, ndriçimin e rrugëve, një stadium që ka mbetur pa u kryer në komunën e Rahovecit, i cili tashe 4 vite, nëse zgaboj se tashe 3 vite nuk ka arritur të kryhet, që edhe një dhe lokacione tjera për kulturë dhe turizëm, cilat kandidatët i në një mënyrë i premtuan dhe nuk më duk se nuk janë edhe ashtë realizushme. Mirë, kjo ishte sa me rëmbullaksu këtë garën në Rahovec, nëse nuk keni nëjë veçan ti, po hymë në një tem tjetër, por nëse ju duk se ka në një debat në ryshe për komunave tjera, besa tha debati qetë, njerës të cilët janë kompetent për disa qështje, me gjitha të gjitha komunat që kanë qenë prezentuara këtu, e kanë, po themi... Kjo është të baton një veçant e kësaj gare si vjetë, sepse si duket edhe garusit e kanë kuptu që qytetarët më nuk janë të interesuar për fjalimet e më pashme patetike, partijake, por janë të interesuar për zgjidhjen e problemeve të tyre fundamentale që i kanë. Mungese shërbimeve shëndetësore, shkollave, ujit, mbeturinave. Tash më kujtu që para disa muajve kam shku në Rahovec, kisha një vizit me bo, në një familje të një kolegu tim, edhe pjesa duke udhtu, dhe më thonë, duke hy në Rahovec, vërtet është shumë e bukur, dhe tash më kujtu në një pjesë më të nalt, ishte një rrugë e tonë deri kur hyje në Rahovec që kishte shumë beturina. Anash, shto, dhe më thëmë shumë... Ha, e ke fjallin kur hyje nga hyrja Suarekës, në atë rrugën ku jenë bërë luftrat e mëdha, deri të hyrja e Rahovecit. Në hyrje. Dhe në anën tjetër shekë, shto fshatra, gjilbrim, vreshta, shumë bukra dhe që ditës si është e mundu, dhe më thëmë e lënë. Pra, disa gjëra të tila... Nuk mendoj që është dashtë, si me thonë, me prit kaq shumë ko për mi adresu. Po, në anën tjetër, baton edhe du të me kuptu, pikrisht kjo sfida që përmendi Valoni, thash, komunat për para fshatrat, apo qytetat e vogla, kanë qenë aq të pashvillura, dhe janë lënë, si me thonë, në stihinë një zhvillimi individual. Asnjëherë nuk ka pas plan, për shkak urbanistik ose zhvillimor, për qytetat tila ose për komunat tila që të shihet për shembull se ka do të zhvillohet. Edhe vazhdimisht pastaj pas përfundimit të luftës kur është marr hov një far
frimare, se me thonë, tash jemi në liri, mund të planifikojmë zhvillimin, ka fillu ka njerë edhe në ndërtim shumë stihik, edhe ti ishe në mes një, po them, lagje të shtëpive, pa prit mas disa ndërtesa, për shumët gjata, ju një plan që, po e zëmë sheshi kryesor i komunës me qenë një diçka e bukur ku njerëzit mujnë me dalë. Nuk ka qytet policentrik, në asë një qytet policentrik nuk është në Kosovë. Në Kosovë. Po edhe nuk po mendohet endë në atë punë. Realisht, po, nën, kjo është, po, ketë ket kjo policentrizëm, do me thamë mungon, ketë është e koncentruar në një qendër nëse mundet, edhe atu t'jenë gjitha. Mandi, që që njësot për shumë njerëzit në Rahovet, edhe falë diasporës edhe në komunat tjera, po supozoj, kanë shtëpit mira, shihën shtëpit mira, kanë do më thonë një standart pjetesës të mirë, po themi mesatarisht, por ndo njerë nuk mjaftën, vetëm thjesht shtëpia, shkolla, ambulanta, njëri ka nevojë sigurisht edhe për diçka më të një jetë, si me thonë, arktimi, aktivitete kulturore, këtu pak a shumë mungojnë në komunat më të vogla. Edhe njerëzit detyrimisht detyrohen për shembull me i shiju ato në për komunat më të mëdha. Transporti për shembull ndër urbana, si quhet, për shembull prej Prishtinës në Rahovec, prej Gjakovës në Rahovec, prej Prizrenit, duket që është edhe një diçka që nuk është e nën përgjithësinë Kosovë i rregullum. Para mendo, batan sikur për shembull dikush që jeton në Rahovec, ta ketë të sigurt, po themi linjen Prishtinë-Rahovec me autobus të rregull çdo orë. Gjithë ditën edhe gjithë natën, ai për shkakun shumë lehtë mundet me jetu në Rahovec, me armë shiu, gjona në Prizren, kjo është Prishtin. Kjo është biznisi, kjo nuk bëhet. E po, po them, ne në anën tjetër e di që i kemi për shkakun vetëm nivelin qendror edhe komunat. Por megjithatë ka hapësirë për me mendu, për shembull, cili rajon i Kosovës për çka do të mundet me u zhvillu, për një qasje rajonale. Duket se tash kryeministri e ka adresu këte në planin e qeverisës, më duk që e pashkët dhe u përfol në media Ministrinë e Zhvillimit Rajonal, ishte si një ministri e re, e di që nështë ta duket kështu e që ditëshme, përdojnë që ka na vy neve një Ministri e Zhvillimit Rajonal, por që ka nevoj për një analizë dhe për një qase rajonal e zhvillimit Kosovës, ka. Kur është ndërtu kjo Ministri e Zhvillimit Rajonal, është ndërtu për, është propozu për diçka tjetër, jo për këtë për tezën tane, por po shpresoj që pozitive, konstruktive, po shpresoj që dëshirë me qenë ashtu, sepse ka nevojë, domethënë, për shkak për shembull rajoni Dugagjinit dihet çfarë parametra ka, çka mundet me u zhvillu dhe atëherë duhet mu stimulu edhe nga qeveria në përputhje në bashkëpunim me komunat ato anë të mira që i ka pshon ky rajon. Rajoni i Këndej i Prishtinës ka probleme krejtësisht tjera. Rajoni, po zëmë, i në fundë... Mirë, atër, po nalim... Deshani, Kaçaniku, ka qëtë specifika. Ata jenë veç... Everi, u dhjetë dhe specifikativë. Artan, Suareka, Rahoveci dhe Prizreni janë tri qytetet të cilët kanë mas paku, po themi, të papunësua. Po flasim, Suareka, bile... ka problem, por me gjitha të kjo papunësie ka edhe një defekt. Ma pak a ma shumë? Jo, ka shumë... Shumë papunësuar? Shumë pak të papunësuar. Kanë shumë të punësuar? Kanë shumë të punësuar. Aha, okay. Por ajo që e ka një defekt, ose ka një defekt, që edhe pse thonë që do të marim njerëz nga jashtë, për shkak se kanë munges punëtorve, prapë, se prapë femrat janë shumë pak të punësuara në gjithashtu në tri komunat. Dhe... Po se s'ka aktivitet ku ato dhëtë mund me u punësu? Po, kjo është... Kjo është përshkak të... Edhe përshkak të qasë. Për këtë dhune, kësha pas që e me pytë Lulin, se ajo më kishë dhënë informatat sakta për këtë, po ajtë. Mund të alidhë me telefon. Jo, është... Po, kjo është plëzisht e vërtet, sepse... qasja sektoriale edhe qasja tradicionale dhe konservative ndaj mënyrës e jetesës ka bërë që të zëmë bujqësia tjetë e tilë që të mos lëviz pra drejt një avancimi, por të mbetet ende me një nivel ku ka qenë para disa dekadave, sepse si kur të kishte pas një emancipim edhe në industri, atëherë
përpunimi të azami pemve, i perimeve, i kulturave bujësore, do të kishte mundësi të krijonte punë edhe për gratë. Do të thotë jo vetëm. Po që për shkakun Krush, kjo ka ndodhur për shkak edhe të fatkeqësisë që ju ka ndodhur gratë. Po kjo ka qenë një iniciativë. Po Krush, por në fakt nëse kish pas një çësje normale, një çësje konstruktive, edhe një çësje efikase edhe të shtetit, sepse në këto aspekte shteti është ai i cili duhet ta merr si prioritet, por nuk duhet t'ia lë komunës që me një buxhet të vogël të vendos për fatin, për ardhmërinë e atij rajoni, mirë po duhet që ta shëndroj tamam në një prioritet që të investoj edhe në aspektin financiar, po edhe në aspektin kadrovik, por edhe në ndihmën sistemore të tazon të plasimit të atyre produkteve dhe të ndihmesës edhe sa i përket taksave dhe sa i përket mënyrës së rrjedhimit të kështu me radhë. Pra sikur të kishte përpunim, sikur të kishte industri të zhvilluar në ato në këto vende, do thotë në Suarek, në Ravese dhe në Prizren, atëherë natyrisht se do të zgjerohej edhe hapësira edhe profesionistëve të gjitha fushave, për shembull të agrobiznesit, ka në fakultetin e agrobiznesit ka plot vajza studente që mirë po ato kanë problem që të punësohen sepse vendet që mirren me agrobiznes, do thotë fabrikat janë shumë të pakta dhe janë shumë të kufizuar. Pra, sikur dora shtetit të shtrijej edhe në ato hapësira, atëherë natyrisht se kjo me automatizëm do të krijonte edhe hapësira të punësimit, por edhe rritje të ekspertizës. Për shkak të arsimit profesional, shkolla po, do të mundeshin me u ndërlidh me këtë. Problemi po, kyç unë në to tri komuna do të thot puna e punësimit është që po marrim një shembull, dikush që punon me rrush në komunën Raovese e ka të vështirë të siguroj punëtor, edhe pse ndoshta paguaj deri në 30 herë në ditë, sezonalisht të fjala, natyrisht se puna e bujësisë është gjithmonë sezonale, e ka vështirë gjeni punëtor për ta vjelur rrushën. Edhe kjo ka mundësi. Kjo është një problem. I dyti problem është sistemi i edukimit, cilin e ka Kosova, i cili gjithmonë nxit në sistemin ish Jugosllav, domethënë dikush duhet bëhet inxhinier, ky tjetri shkon për jurist, ekonomist, dhe më thonë, non stop është ajo edukohet një i ri edhe vazhdon të edukohet Kosovë se ai duhet shtetit të krijojë një vend pune, duhet shtetit të punësoj gjithsesin që ku unë për të kënë kek ose dikun tjetër, nëse nuk është i punësuar në institucionet shtetërore. Kjo është zinxhiri i profesorëve që e mbajnë veten, jo, është vazhdon të edukohet edhe ata për mbietuar, ndërtojnë dhe e riplikojnë. Ajo që ka i mungon kësaj komune është ndërmarrësia. Do të thotë për këtë komuna është marrë, që është një plak me një fillore. Është më ndërmarrës se një pateti me fakultet. Do të thotë nëse një plak i cili i rri goti rrushit në Rahovet ose bujqësisë në komunë Prizrenit ose minimumi i gjeneron 30 dhe në 40 mi euro në vetë. Ajo duhet jetë një mesatare, një biznisi familjar vjetor, atëhere, sa do të mund të gjeneron ajo një për vetë me një rrugë mesatare për 350 ose 400 euro. Dhe kjo është një problem që na, që nuk e ka përcen kur 20 mi euro, me shfar do rrugë me pas në Kosovë, është fështirë me ka përty rrugën vjetore për 20 mi euro. Dhe tëtë, është një kompleks, një revolucion shoqëror që neve na ka kohë pej vitit 99 e kënej, tash është marrë me thonë, nashta edhe ashtu, po midis fshatrave, jetojnë si në qytet, edhe vënë e blenë, edhe tomlin e blenë, dhe me thonë, gjithë shka blenë, ose kandidat e Rahovecit sot folë për qerdhe, dhe me thonë, mu pak mërët me kesh, për arsye se jo që s'ka nevoj për qerdhe ekstra në qytetin e Rahovecit, po na e dim se si funksionon jeta aty edhe akoma mirë se një fëmijë të rritet. Prandaj, po fletë kështu valon për faktin se e din që femra atje është e papunësuar. Po me gjitha të japim për parësi, pëse mësë me shku në qedhe. Në regull edhe qapër. Me gjitha të është një edukim tjetër. Është një socializim tjetër. Femra që në punësuara, në krusht mave, në krusht mave se cila femra është e vetë punësuar. Mos të folim se cilat është në absolut, për krusht mave, krusht vogël edhe
Ato fëmijëve për shkak të edukim të hershëm është shumë e rëndësishme. Edhe me ne në shtëpi, nëna, fëmijët duhet të edukohen në institucione parashkollore. Nuk llogaritet si punë pa paguar, puna e grave. Për shkak të gratë punojnë gjithë ato punë edhe ajo nuk llogaritet fare si puna. Ato s'marrin pension që punojnë tan jetën edhe që i kryjnë edhe punë të shtëpisë edhe punë të fushës edhe gjithë ato. Po problemi është edhe këtu, që për shembull, një rajon si Rauveti, Suari, ka Prizreni, duhet me pas një shkollë profesionale për shemb e cila i ka këto profile. Po e zëm të gjithë ato profile të njerëzve që kishin me punu në këtë industrinë e përpunimit të venës, të përpunimit të ushqimit. Na nuk i duket Rauveti e ka është hap i ka dy verari, e ka si sillosin. I cili është një fabrikë më e madhe në që punon edhe i provon, më thon njerëzit, të cilët merren profesionalisht me atë punë. E prandaj s'ka të ri që është i shkolluar për shembull për kultivimin e ose për punimin e venës e bojnë, duhet me ardhë konsulent. Mande kanë mujë turizm kulturor. Pra para me ndo për post hard festit në Shqipëri, kam pas po një dokumentar, një vend e bën një edhe një hotel, edhe shkojnë njerëzit aty edhe rrinë, edhe provojnë verërat. Sa njerin e huj e ke këtu, dhe më thonë që qarkullan në për Kosovë, cili me gjithë qef kishë me ardhë me pa kretë komplet procesin se qysh prodohet vera. Mande kjo puna e vjeljes, sa tritë për shemull janë të ndajtë katë verës pa tre mujtë ditë pa angazhime, ose edhe ma vonë, pëse mësë me marë... Studentët cilët të rinë edhe cilët nuk shkojnë me marë... Aksione për shemull... Sva ku mi siguru një tre mujtë, katër, një semester... Se e përmendi edhe kjoj kandidati i Lëvizëve Vendosit që po, kretë në regull janë kultivusë, po që ka mandej me plasimin e produkteve tyre. Ska pika grumbulluse, ku me ishit produktet, e keni po atëre vrejtet edhe ankesat e... Po këtu inë, mesa, këtu inë problemet e qeverisë ndrore. Roli shtetit është këtu. Edhe gjithmonë anë kohën për trega, jo është edhe pak politike e kitë bëgjve të botës, po Rauvecës sënë prodhën sa mund shetë, për shemën, unë i kom informatat dhe me thonë sënë, nuk mundet me prodhu spesa sa mund, sa ka nevoj tregu i Kosovës, dhe më thonë aja ka të shetë ashtu, për nuk jenë, që shme thonë, të knaqen gjithëherë me qmimin ose presin, për qmimin matë mirë me plasu, për për ndryshe jenë... Produkte të Maqedonisë që hynë në treg, jenë gjithmonë matë lira se këta që i prodhojnë. Edhe ndështë në ashtu për kumurave ma punëtore në Kosovë. Japin ma shumë dhe t'janë t'irun për i taksave... Probleme kryesor, tash mos flasim na për politika këtu fort, po probleme kryesor të komuna është pëse gjitha këto hyra, gjitha këtë pronë, gjitha këtë biznes, se këta në komuna ma punëtore në Kosovë, në ka komunë ma punëtore, dhe të skrasot me komunat e tjera, se punojnë per asadit e derit e prodhimi final në një shpi, ose tash i kanë bodë ndarje dosene, po jënë super bujqë Kosovës. Dhe problemi është që e gjitha jo prëvën, e gjithë aj produkt, e gjitha të tarda nuk i kanë me letra, dhe ato nuk mund të shëndrojnë në asete qoftë për një kredit butë ose për një diçka tjetër ose për asaj. Dhe kjo është një politikë komunale e cila duhet mendoj. E dytë është edukimi, dhe të thotë duhet ndalët një lloj i edukimit se qenit farmer është diçka jashtë mode ose diçka. Për mu bashkë më duket që është njëna për puna më të mira edhe është nështë për tarme puna më e mirë në tarmën e Kosovës. Sidomos për një komunë me ato atratit. Përnanim në minutët të fundit pardje, ose ditën e hanë kërë hapë fushata, ka qenë një teze jotja shumë interesante artan, që këto zgjedhjet lokale janë realisht një test për ta provuar se a është vetëvendosja ajo që ka arritur atë pik të votuzve, dhe a është ramja partijës demokratike dhe lidhës demokratike në atë nivel sa kërkon ristrukturin të këtyre partive dhe mosbesim të elektorat. Po, ishim... Dhe në kontekst Rauvecit, si e shpjegon këtë? Po, në fakt, unë vërtet besoj se zgjedhjet e 11 qershorit kanë qenë pak sa të çuditshme, sepse ka pas disa
akte, disa veprime, disa procese të cilat janë bërë në momentin e fundit dhe mbase kanë deformuar edhe rezultatin final. Pra, në fakt edhe këto zgjedhje lokale do të jenë një lloj testi, të cilin ose do ta vërtetojnë atë rritje enorme të lëvizjeve vendosje prej 20% ose do ta dëshmojnë të kundërtën. Pra, sepse tani është më ndryshe. Vota është më pragmatike, edhe planifikimet të cilat bëhen në nivelin lokal janë më ndryshe sa në nivelin qendror. Pra, derisa në nivelin qendror vota mund të jepet edhe për një aspekt simbolik, edhe për një mlef të përgjithshëm të akumuluar ndaj PDK-s tazam ose ndaj LDK-s dhe gjendë është gjetur e vendosja si një adresë e cila i ka grumbulluar gjithë këtë mlef, gjithë këtë paknaci. Në zgjedhjet lokale vjen në shprehje më shumë diplomacia lokale dhe pragmatizmi politik për të bërë alianca, për të bërë marrëveshje, posaçërisht për të menduar ndoshta edhe për balotazh, për të bërë një lloj politike e cila është. Mendon se kjo gjuhë dhe kjo qetësi e debatuese është pikërisht e kalkuluar për balotazh? Po, absolutisht. Po nuk mundet, nuk besoj si se të gjitha shohin veten balotazh. Absolutisht. Jo, mirë po ekzistojnë dy ekzistojnë këta sepse edhe këto partitë e vogla, të cilat nuk kanë, do të thotë, edhe këto dëshirojnë të pozicionohen, pasi e ardhmja e atyre varet shumë prej faktit a do të jenë në pushtet lokal apo jo. Ne kemi pa partitë cilat kanë mbijetuar edhe nivelin qendror për shkak të nivelit lokal, siç është Azem AKR-ja, e cila po të mos e kishte Gjakovën edhe Mitrovicën, pra do të kishte shumë probleme edhe tash në zgjedhje. Pra një niveli lokal është një lloj garancie edhe për ruajtjen e votës, sepse çësia është më drejt për drejt ndaj elektoratit edhe siguria është më e madhe. Pra llogaritja në elektorat është më ndryshe. Kështu që tani do të identifikohet, do të dëshmohet edhe aftësia e vendosjes. Nëse vetëvendosja arrin që në këto zgjedhje lokale të ketë sukses, atëherë unë besoj se në zgjedhjet e ardhshme do të fitojë 40% apo 50%, sepse do ta stabilizoj, do ta qimentoj pozitën e vet. Mirë, po nëse eventualisht ka probleme ta zëm në Prishtinë apo në Prizren apo edhe në ndonjë komunë cilën e synon, atëherë do duhej ta rimendon në mënyrë fundamentale edhe strategjinë e saj, sepse do të dëshmohet pra që ajo votë nimet që shohet ka qenë më shumë një lloj si rezultat i disa fenomeneve të cilat kanë ndodhur momentin e fundit, të zëm pani apo paknacit që kanë ndodhur mes partive apo me LDK-n, se sa që ka qenë një vot e merituar dhe e stabile dhe, si më thonë, e fituar me mund dhe një vot e cila do tjetë afagjate. Pra, unë besoj se edhe në këto vota, edhe në këto zgjedhje, do të ketë inercion të njim dhe qëshojt. Pra, vetëvendosja do të ketë rritje në përgjësi. Por, çështja kryesore, sa do të arri që të krijoj pragmatizëm politik dhe të fitoj komunat, sepse në esencë çështja kryesore është se a e fiton një komunë apo jo. Pra ajo etika edhe misioni politik është në rregull, mirë, por në këtë garë është më rëndësi a do të kenë pragmatizëm politik që të fitojnë komunat. Kurse parti tjera do të mundohen me hirujt ato komunat që i kanë pas, dhe si duke do të jetë e vështirë në disa prej komunave, sepse ka garë pak më të fort, ka risi, në garë në disa komuna dhe nuk duket që ka shumë risi, ose për i ciklohen figurat që kanë qenë për para. Në thanë drejten, ka shumë figurat të reja në debat. Ka, mjaftë të them në disa janë, ashtu më ndë edhe është tipike, disa bura, kështu të moshës pak gati se të shtyër, shumë i cilë rasteve kur për isha, pa para gjykime, po disi, do më thonë, nuk të japin për shtypin që e kanë edhe elanin e duhur edhe entuziasmin që duhet me e pas për me izgjith krejt problemet e qytetarve. Ajo që ka, po ashtu po e vrej në këto pak debate dhe këto programet që po i shfaqin në për fshatra, në për takime, ende janë shumë të fokusuara në infrastruktur, në kësi politika, do më thonë, cilat pak a shumë i drejtojnë gati vetëm një pjesët populatës. Shumë pak i qasën nevojave të rinisë. Nuk kam pa, dhe më thonë që edhe kërë e përmendin kulturën, arsimin, disi shumë si në njërë kështu duke anashkallu, veç sa me përmend, sepse e din që pritet prej qytetarëve që përmendin,
por nuk ka, domethënë, projekte konkrete me cilat edhe i mbajnë rinin aty e nuk i lënë me shku në komunat e tjera, që po thu, po edhe nuk i ofrojnë atyre asgjë tjetër, dhe prandaj ata detyrimisht shikojnë me u largu prej komunave të vogla, edhe kanë Prishtinën ose qendrat e mëdha si synime, e kjo pak edhe i ka vështirësu pastaj edhe funksionimin normal të këtyre qendrave më të mëdha. Natyrisht për politikat që i prekin më shumë kërkesat e grave, tham, jo qerdhet, jo vende punësh, është shumë e rëndësi. Çka mundet në komunë, për shumë Traovecit, me u ofru si sektor, si profil, diçka që mundet më punësu edhe gratë. Për posa administratës, shëndetsis, arsimit, shumë pak, të më thonë, në kuptim të vende punës. Ka posa, ajo iniciativat e krushës, në më dhe për krushën. Iniciativat vetë gratë punojnë, hapin shërbim do shta për prodhem të mbëlsirave, të ushqimit, butiqe, shërbimet cilat janë të nevojshme për qytetarë, dhe me ato mundohen me plëcu. Po deri sa nuk ka një model të një zhvillimi, po them, qoftë edhe industrial, në një fabrikat e që i përpunan. Mande kjo ideja që se cili të punojmë në shpejt tonë, në lagjën tonë, për biznesin tonë, jemi kemi konkurente dhe fqinin edhe kusherinin, sepse aty janë familjet në dhatë, gjithë punojnë për shumë në roshë, ose gjithë punojnë në perime, edhe në vend se me u bashku, si me thonë, ajo ideja kooperativa në ndështë adokët... Në besa, ka një farë ndjenje të zoj lëkut, edhe në këto vene gratë. Bashkime e bërë fuqin... Bashkime e bërë fuqin, po... Edhe gratë dhëtë me... Nuk dhëtë një dhuru gjithmonë në qkale, ta fitojnë pak betenë. Për shembull, forcat, asetet, e kiti një bisa prona dhe dënë me prodhu, edhe tjetri, kur i bashkan gjitha bashkin, investan ma shumë, mund është me kriju edhe një aset shtes, për shumë për me përpunu, maqina matë mira dhe gjithë me, do shta me kriju, dhe një linë, për shumë që i këto prodhime dhe me eksportu, diqka është bo në këtë drejtim edhe në krush, sepse me fondet qeverisë Gjermane, me investime, me donacione, Gizi ka pru, për shumë ekspert për me i trajnu pikrisht këta kultivusit e rushit e të venës e të gjitha këto, edhe ka për parime, janë disa loje tash të venave që prodhohen, për shumë dhe ka disa shtëpi, po themi, ose brende të verërave që prodhohen në Raovec edhe në aty, dhe më thënë, fshata. Malon, këto janë shumë të mira për me plasu për shumë në treg. Jo, ato që e nisë me... Aha, me... Unë ishë dhe tëtë rezultatet e zgjedhjeve fundit nacionale, pak si një katrahur për shkak të koalicioneve artificiale, nëse mund të thejmë, ose jo naturale, ma mirë me thonë, në kuptimin e asaj, dhe është si një sherri madhi diskursit politik që është ndërtu, dhe me thonë që një pjesë është e fleqt, edhe një pjesë është e moralshme. Dhe tash e kemi një situatë në zgje lokale, ku kjo pjesë e moralshme që i pretendonë se është vetëvendosja, do të detirohet të i marë këgja do pjesë të fleqta, mrena trupit vetë që të konkurojë në për komuna, se realisht i ka 10 vetë, cilë të janë votua e dhe shëja parë, dhe tjertë i ka si kur këj kandidati i Raovecit, dhere të ajë qëtri që jokoni për dëkës i Prizrenit, e ajë qëtri krejtë, dhe me thonë, delte një demagogji e cila nuk i takon një venit vëgjët si Kosova, sepse na edhe që është prodhojmë kur gjë, kështu në kuptimin ekonomik, ose shumë pak, më së thëmë kur asë gjë, me prodhimi njërzve është edhe ma i fështirë, dhe thëtë na ata njërzë duhet t'i gjemë Kosovë bashkëpunimin edhe krejtë. Arsyja pse mendoj që kjo dhe tjetë problem këto zgjedhe është pikrisht, sepse shumica e komuna në Kosovë presë që dhe të shkojnë balotash, duke pas parasysh që vetëm do shta një 4 komuna dihem paka shumë kështu si favorite që mund të kryen pa balotash, cilat besoj që është Uniku, Deçani, Skenderaj dhe ndoshta... Skenderaj në mësë më përmenë, Skenderaj nuk është komunë nga arë fare, edhe pse për qef, këtë herë e këshavon votën deklarativisht për Lidhën Demokratike të Kosovës, është mirë që atje kandidati Lidhës Demokratike të Kosovës në Skenderaj të fitoj. Për shumë arsye, edhe për këtë farë komploti që është ndërtu në Skenderaj, Skenderaj nuk e meriton kandidat tjetër përveç Lidhës Demokratike të Kosovës.
Kjo është një qëndrim personal, besoj që Skënderaja meriton një diçka të tillë. Qasje postmoderne. Po, është, në realisht. Dhe, Batën, në këtë situatë, ku shumica kanë me shku në ballotazh, tash gjithë do t'i hajnë fjalët edhe një herë, qysh i hëngrën për koalicionin e nacional, dhe më thonë një herë u prishën krejt, hinë në asi u shonë, dhe në fund mo vjellën për misë cilin trup, dhe në fund shku në bashkë aty ku e vjellën e hynën, dhe më thonë në mendoj që duhet të kursehet pak diskursi politik, duhet të konsiderohet një konsensus, se pa konsensus asë komunas në nivelli nacional nuk kemi mujt me kry, edhe në fund tash e kemi edhe rastin e ronë me demarkacionin tash që në ndodhë, dhe të që prej një diskursin dështë a jo fort matër mirë politik, dhe të del një problem dështë a maj komplikuar cilin në mënyrë populiste dhe në mënyrë të moralizimit e asë me ideologi nuk zgjidhet. Dhe të të është qështje teknike që duhet më kry edhe po hupim kohë, kështë që une e shë zgjedhët lokali ishë si një balotazh i përgjithshëm i vitit 2017, ku gjithë të voglit do të garrohen gjatë asoj ofertës që këta dy të partë do t'ja ofrojnë, dhe kjo është ajo që ne e vrejmë, sot e vrejtëm me debatin që LDK është më ofër për DK-së, ndërsa këta tjeret të rrinin kështu ma... Nuk e di si do reflektohet kjo, se po shoqë që... Shumë komuna ka në fërsi, aliancat të ndryshme. Nuk di si do reflektohet, po me gjasë sa po shoqë në balotazh, se cili me se cili mund tjetë, dhe nuk po shoqë në një gjuhë, diskurs, kështu tashpër, që e largojnë njërin tjetër. Bile, atë sloganin e famshëm dhe vendosis, që vetëm me gjithëveç me pëdërkën nuk banë në zjedhët lokali, nuk po përmenet. Për që dhe është një fenomen që liderët përshkojnë her pas herë në këto komuna, si dhe mos... Jo përshkojnë gjdo ditë, gjdo ditë, diçka sot e pash ma shumë ka drifeselin të shku, si dhe mos të kandidatët që si duket në ato komuna ku e kanë, e shojnë që kanë garën e fort, duket në Gjilan, Prishtin, Mitrovic, dhe më thonë, shihet një far. Me gjitha të kandidatet me zveti e ka një farë korekcije. Po, po, shumë është qetë. Cinizmi i visar i merit është kogja interesant. Po, i gjithë. Si dhe mos kjo që ka ndodhë në Podujevë sot, ishte një shpjegim interesant për kryetarin e Podujevë. Edhe Djen Gjakov. Edhe Djen Gjakov për Ardian Gjin. Mirë, kështë nëse... Nuk ka regjia thënjën e ditës, ose diçka karakteristike personte, atëherë shifemi nesër, nuk e di cila komunë është, të të më bojnë me di e nesër, nesër është Kaçaniku, shifemi nesër mëma me panelin tjetër, që do analizon debatin e përfasuzet Kaçaniku të kushtrimi dhe Nailja, dhe nesër mëma në orën 11 këto shihemi prapë, plus me në një temë qëndërore e cila më në të rrjetë. Natën e mirë.